Ndërkohë ndalemi tek një tjetër bashki në Durrës, ku janë 337 kuti votimi të zgjedhjeve të djeshme, ndërkohë vijon procesi i numërimit. Është kolegu Leonida Musaj, i cili do t'na raportojë nga qyteti i Durrësit se ku jemi në këto momente që flasim me shifrat, cili është kandidati që udhëheq. Leonida, të përshëndes nga studio. Çfarë po ndodh në Durrës me procesin e numërimit, cili është kandidati që kryeson? Të përshëndes edhe unë nga qyteti Durrësit, jemi drejt mbylljes së procesit të numërimit të votave këtu në qytetin bregdetar. Njëra prej qendrave të numërimit, qendra numër 22, është mbyllur aktualisht, ndërkohë që në total në 4 qendrat e numërimit janë numëruar 278 të themi qendra votimi, nga 337 qendra bashkia e Durrësit në total. Pra jemi në fazën përfundimtare të procesit të këtij procesi. Përsa i përket ndarjes së votave mes tre kandidatëve, mes zonjës Sako, zotit Hoti dhe zotit Muka, ka një diferencë shumë të lartë mes të tre këtyre kandidatëve. Zonja Sako është në vendin e parë me 33.296 vota, e ndjekur nga Ardian Muka i koalicion Shtëpia e Lirisë me 16.408 vota, ndërsa në vëndin e tret është Luan Hoti i Partisë Demokratike me vetëm 6.714 vota. Si që tha, pa parë, jemi në fazën përfundimtare edhe të këti procesi, pra është shpallur, letemi, zyrtarisht, po konsiderohet kryetare re bashkisë zonja Emiriana Sako, e cila mban këtë post që prej 2 vjet është tashmë të komanduar pas largimit ish kryetares së bashkisë Valbona Sako, e cila pas disa deklaratash që dha në tërmet të vitit 2019 u largua nga posti i kryetares së partisë. Që prej asaj kohe është komanduar zonja Emiriana Sako, kanë të njëjtin mbiemër, por nuk kanë lidhje parafisnore me njëra tjetrën, janë Leonida. Pra zonja Sako, urdo. Do të pyes pak si po ecën procesi i numërimit. Ka pasur ndërprerje të këtij procesi nga numëruesit apo vijon procesi qetë dhe kur pritet kemi një rezultat? Procesi ka ecur në mënyrën më të mirëshme, unë kam disa zgjedhje tashmë në bishpallata, pra ndjekur sa procese zgjedhore, qoftë ato parlamentare, qoftë ato vendore, por është një proces që ka ecur me ritme vërtet shumë të mira. Kjo edhe për vetë fakti se kemi kuti të boshatisura, po e them në thonda, pasi shumica e qytetarëve të Durrësit, rreth 200.000 qytetarë durrësak, kanë pranuar që të drejtohen kutive të votimit për të shprehur vullnetin e tyre më vonë. Pra kemi patur një letemi një bojkotim masiv, nga 260.000 votues kanë votuar vetëm 62.000 votues. Pra në një mënyrë këto janë të boshatisur, por në megjithatë këtu mundja e që meritën edhe komisionerëve të cilët kanë votuar meritë të shpejta të parodhur edhe të me besim në vetvete që ta heqin një saatë më parë këtë proces. Që ta mbyllin pra një saatë më parë këtë proces. Tani, si pas raportimit... Pasi e në mirë të gjithë duhet pushojnë. Po. Si pas raportimit tënë, Leonida, thua që kandidatja Partisë Socialiste, Mirjana Saku, që gjithashtu është e komanduar në kryet bashkisë të Durrësit, kryeson binqëm në këtë qytet. Mund të themi që te kutit të cilat mbeten për të numëruar, mund të kemi një ndryshim rezultati, jo për pjesën e vendit parë, po të dytë dhe të tretë, mund të ketë një kthes, apo gjithsesi vendi i dytë është largë me vota nga vendi i tretë? Kemi një shpallje, po nuk po e them zyrtarisht sepse janë institucionet që përcaktojnë, por në llogaritë e mia kemi një rezultat përfundimtar edhe në këto momente që po flasim. I duhen zotit Hoti 10.000 vota rikuperim përballë Ardian Mukës, por këto 10.000 vota nuk ndodhen në këto kuti që pritet të numërohen. Ja ka mbetur shumë pa kuti dhe total këto kuti nuk kanë 10.000 vota vetë. A e kuptoj, pra nuk do të bënte ndonjë diferencë të madhe për kandidatët të dytë dhe të tretë për ta përmbysur këtë rezultat. Sikur të gjithë
Jo, sikur të gjitha këto vota të merrte zoti Hoti, nuk ka debatoj dot rezultatin aktual. E kuptoj. Leonida, të falenderoj gjithashtu për këtë raportim nga qyteti i Durrësit. Për çdo detaj dhe informacion të ri do të rilidhem sërish bashkë.